Mbrëmë është mbajtur sofra tradicionale, aktivitet ky në kuadër të manifestimit tradicional Ditët e Kulturës. Pjesëmarrës ishin ansambli Kastriotë, teksa mysafir ishin grupi folklorik nga Austria. Sofra tradicionale u prezentua me këngë shqipe, valle e promovimi kulturës shqiptare para publikut Ferizajas. Drejtoria e kulturës Gjemile Murati Shabani ka thënë se ky aktivitet më së miri tregon kulturën tonë dhe promovimin e vlerave. Praktikisht ditët e kulturës tashmë janë tradicionale në shtetin tonë, mirë po me gjithat pavarësisht programit të pasur që kemi në kuadër të këtyre aktivitetës, ansambli është një ndër shoqatat kulturore që kanë një bashkëpunim të mirë dhe i tashmë dihet që janë identitet i shtetit tonë, sepse kam bërë gjithmonë shtetë aktivitet apo nuk i themi intersektive aktivitet dhe kushtetarë që tonë janë të kënaqur meritin se këngën që afrona ansambli aktivitet. Forme që thatë, kjo aktivitet ka filluar të realizohet të vetë në shtetë të vetë, që përkosë muzikës, këngës, valëve, që jemi në shtetë të vetë, të promovon edhe ushqime tradicionale, që pa dhe amenat të vetë, sofra tradicionale. Një po edhe shanta që të vetë, që përkosë në tonë që të artistikë të këngës dhe valëve të vetë, kemi në shafirë dhe një ansambël austriak, që që të duartu të da këtë. Mysafirët nga Austria thënë se janë befasuar me mikpritjen shqiptare. Ne kemi ardhur këtu nga Edilia dhe jemi të befasuar me mikpritjen e juaj. Ju falemnderoj nga zemra që jeni aq mikprit. Ju falemnderit shumë. Përveç sofrës, aktivitete kulturore po ofrohen çdo ditë në kuadër të manifestimit Ditët e Kulturës.